Как се метотен кота гужби министр тре ватурас министр тре штату билита не пришти на руга да заключи на рекорин бон вивант на тец пара пакеш и што и пандеви дугазен декай и цели жада на рати се башко на тендиен кастрио трамадори да само вон школи пандеви онди паязики те цели на втори пандеви дугазен декай че те школи на те урод те таворина кои што е урод да тани индиери кастрио трамадори паси се урод и пандеви Филон те беседуваат ме те пандеон дугазен лекај. Век пас пак филон те тенсионуваат ситуата, а што ќе пас тенсионуваат ситуата, с небесто пандеове. Околот сигурими, те бои сигурими ти снит гецај. И цели Јакоб Дорне дјалт те пандеот дугазен ве бондуваат те че цех ситуата. Но кът момент, тани индиери кастет Рамадани, и цели ишто е мрапа сигурими ти снит гецај. Его деп ме Дорне дјалт me një shishe në kokë dy herë të pandehur anti parazitit. Ndërsa disni gecaj, vazhdimisht janë ban dorën të pandehur dugazin lekaj, i pandehur anti parazitit pas goditës, sulit nga indjeri, nga tani indjeri, e mëzirë armën nga breze dhe nga ona djath, për shkak të tronditës së fort mendore, pa fajn e ti, pa menduar, përpasohet e mëzirë armën nga breze, nga ona djath, dhe shten me armë zjarë, i pandehur ekzekutuar të akuzën, a ndihesh për të përvej për penale, apo nuk ndihesh për të përvej për penale, vrosë e rëndë, të ditet e fulltë në dëvërën, nuk njën pajtër, se të sërë... Kësë atë përvej për në parë? Ajo vej për është kryën vetë bëjtë. Kërse përvej për në nëmbojt e paleje e prane? Natërështë, vdekjen e kasri jotit nuk e ka tashur asë andë. Këtë fakt, prokuria e ka posër parasysh kur në akt akuz ka fiksuar se vepra është kryer për shkak të tronditjes së fort mendore pa fajin e Andi Pajazitit, pa menduar pasurin e shkaktuar. Na vjen keq të flasëm edhe për plagët e Andi Pajazitit kur bëhet fjalë këtu për një të vrarë. E rrezik të ikjes për Andi nuk ka. Nuk ka sepse edhe Andi është interesuar të marrë pjesë në këtë gjykim, duke qenë i bindur se në veprimet e tij dhe situata në cilën është gjetur. Falem.